We're speaking directly and regularly. Ushtria izraelite tha se është e gatshme të evakuojë foshnjat nga spitali më i madh i Gazës të dielën, ku zyrtarët palestinez thanë se 2 të sapo lindur humbën jetën dhe 10 të tjerë janë në rrezik pasi karburanti ka mbaruar në mesin e luftimeve intensive në zonë. Ndërsa situata humanitare u përkeqësua, autoriteti kufitar i Gazës tha se kalimi i Rafahut në Egjipt do të rihapet të dielën për mbajtësit e pasaportave të huaja. Jordania ndërkohë ka hedhur më shumë ndihmë nga ajri në një spital fushor në enklav. Hamasi tha se ai kishte shkatëruar plotësisht apo pjesërisht më shumë se 160 shënjestra izraelite në Gaza, përfshirë këtu mbi 27 tanke dhe mjete në 48 orët e shkuara. Një zëdhënës i ushtrisë izraelite tha se Hamasi kishte humbur ndërkohë kontrollin në Gazën veriore. Në një konferencë për shtyp të shtunën, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu njoftoi vdekjen e 5 ushtarëve të tjerë izraelit në Gaza. Ushtria izraelite ka thënë se 46 ushtarë janë vrarë që nga fillimi i operacioneve toksore atje. Izraeli thotë se raketat vazhdojnë të lëshohen nga Gaza drejt Izraelit jugor. Zyrtarët palestinez ndërkohë thanë të premten se 11.078 banorë të Gazës janë vrarë në sulmet ajrore që pasuan 7 tetorin, me rreth 40% të tyre që janë fëmijë.